الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد فلندريم الله جل وعلا اندر صفات يضم الشيرة جوفشين بمحمد صلى الله عليه وسلم فاميلين اتي شوكت اتي باشورت اتي سلم بدجيت اتات تتسيلت انديك ان روغن ابعمه صلى الله عليه وسلم درين ديتا نجيكيمي صوت ملين الله تيمين واجدم سيت تفسيري تسورة النور نتسيلة ان شاء الله ملين الله do të vazhdojmë me ajetet aty ku kemi ngelur për para një jave, faktikisht pas tregimit të shpifjes ndaj Aishës radhiyallahu anha, vetëm se surja merr një farkahje tjetër. Në dy ajete kuranore, vetëm se Allahu xhala ala flet, ashtu sikur se edhe ndalem tek ajeti kuranor në javën e kaluar, flet për disa çështje të cilat janë çështje edukative, të cilët kanë të bëjnë me marrjen leje për me hinë, më thanë në shtëpinë e dikujt jashtë shtëpisë tënde. Ashtu edhe thot Allahu xhala ala, o ju të cilët keni besuar, ja alladhina amanu, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Konkretisht këtë ajetin vetëm se e sqaruam, o ju të cilët keni besuar, mos hini nëpër shtëpit jashtë shtëpive tuaja, në përjashtim pra të shtëpive tuaja, derisa të merrni leje edhe t'ju jepni selam banorëve të asaj shtëpie. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Kjo është më e hajrit për ju, nëse ashtu që të merrni ju mësim. Pastaj ajeti me radh thot Allahu xhelala: "Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum." Edhe nëse nuk gjeni askënd aty, pra nëse s'ka askush aty, mos hyni derisa t'ju jepet leje që t'hyni. Wa idha qila lakum urji'u farji'u huwa askalakum. Edhe nëse ju thuhet ktheheni, ju ktheheni. Ktheheni mbrapa. Kjo është më pastër për ju. Wallahu bima ta'maluna alim, dhe Allahu është më së miri çka din parat të cilën ju e veproni edhe e punoni. Pra kjo ajeti na bën Allahu xhala ala me dije se neve si besimtar nuk na takon që të hyjmë nëpër shtëpitë e dikuj pa mos me marr leje, pa mos me marr tizën, pa mos me trokit. Pasi që vetë Allahu xhala ala na ka treguar pse duhet ta bëjmë një gjë të tillë. Pra mos hini nëpër shtëpitë në të cilët s'ka askush derisa t'ju jepet leje. Nëse t'ju jepet leje, s'ka askush edhe t'jepet leje pe pronarit që t'hinsh, atër lejohet t'hinsh. Wa idha qila lakum urji'u farji'u, edhe nëse ju thuhet ktheheni mbrapa, ju ktheheni mbrapa, sepse kjo është më pastër për ju. Pra shkon ti për shkakun si burrë dhe trokit në shtëpinë e dikujt. Pra bëu gati, ose ti, më thanë, je i gatshëm për ti. Mirë po, je duhet të jesh i gatshëm që nëse thuhet ktheu mbrapa, duhet të kthehesh mbrapa. Pasi që ndoshta burrat janë në shtëpi, pse Allahu e ka përmendur këtë edukat, këtë terbije e të hyrjes në shtëpinë e dikujt me qëllim që të ruhet shoqëria e besimtarve prej çkahit, prej shpifjeve, prej mendimeve të këqija të njerëzve, prej spekulimeve të ndryshme të cilët kanë mundësi që të paraqiten. Edhe për këtë arsye Allahu xhala ala ka thonë, kjo është më e hajrit për ju, kjo është më pastër për ju. Pasi që nëse dikush hyn në shtëpinë e dikujt i cili është i huaj, domethënë për disa njerëz hap, si më thon, atë derën e spekulimeve, edhe dezinformatave, edhe madje edhe shpifjeve. Për shembull, filanin e pam se hyni te shtëpia e filanës. Domethënë bën diçka, bën subjekti për foljes njerëzve. Ka mundësi që të folin njerëzit për ty, për nderin tënd ose për nderin e dikuj tjetër. Për këtë arsye Allahu xhala ala, si më thon, i ka mbyllur këto dyer ashtu që mos vini deri tek përhapja e dezinformatave, shpifjeve, spekulimeve, ashtu sikur se e kemi përmendur në 2-3 ligjërata më herët, në ndodhin e cila ndodhi kujt, i ndodhi gruas pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, bashortes, gruas së më të mirit, bijes së më të mirit, bijes së Ebubekrit radhiyallahu anhu. Thot Allahu xhala ala, "Leysa aleikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'an lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun." Tash ajeti tjetër na tregon neve për diçka tjetër e cila po ashtu lidhet me terbijen edhe me edukatën e hyrjes në një shtëpi. Jo domethënë në shtëpinë tënde. Thot Allahu xhala ala, edhe nuk ka
nuk ka gjuna për ju edhe nuk është problem për ju që të hyni në për shtëpijat të cilët nuk janë të banuara dhe në të cilët ka diçka për ju, dhe me thonë ka strehim për ju ose ushqim për ju. Wallahu, Allahu e din atë të cilën ju e shfaqni dhe atë të cilën ju e fshihni. Edhe përfundon ajeti. Çka është për qëllim me këtë? Pra cilët, për cilat shtëpi u bëhen shka fjalë? Pra bëhen fjalë për shtëpi të cilët janë për vendbanim. Mirë po, është për qëllim shtëpi private, apo shtëpi të cilët janë për përdorim publik, ose për shembull në kohën e sodit ka hotele. Hotelet pra janë, si me thamë, publike, se cili ka mundësi që ti shfrytëzoj, ai cili ka mundësi normal ta bëj pagesën, edhe ti shfrytëzoj, me thamë ta shfrytëzoj strehimin e asaj, ushqimin e asaj, e kështu me radhë. Ibn Xherir at-Taberi në librin e vet, në këtë tefsirin, i cili është prej tefsirave më të vjetër, 1200 vite tefsiri i vjetër, e ka përmendur shtëpi të cilët janë të pabanuar dhe në të cilët ka furnizim për ju diçka ose strehim, kanë thonë dietarët janë hanet, hanet të cilët kanë qenë nëpër rrugë më herët. Te ne nuk e di, gjenerata më e re nuk e din se çka është han. Mendoj se ata të cilët janë në moshën 40 vjeçare dhe më të vjetër e kanë dëgjuar prej pleqve han, për shembull dikush e ka bërë shtëpinë han, thuj. Ato që janë pak më të moshëm e din se e kanë dëgjuar këtë prej pleqve. Edhe jam i sigurt se prindët tonë edhe moshatarët krejt e din se çka është han. Pra kanë qenë hanat në atë kohë ku ka mund të përdoret ai hani, sigurisht se sot për shembull përdoret hoteli. Andaj edhe në tokat e muslimanëve që në atë kohë ka pasur hane në për rrugë, do të thon mes dy qyteteve, të cilët ka me qindra kilometre mes qyteteve, ka pat han, ka pat shtëpi e cila ka qenë për përdorim publik të njerëzve. Kanë gjetur aty strehim, kush ka kaluar për shembull ka bujt aty, edhe kur ka dalë për shembull prej aty, ka lënë diçka bukë ose diçka e cila i ka tepruar aty, e ka lënë ashtu që dikush vinë ta përdore. Pra këto kanë qenë një formë solidarizimi social te gjeneratat e hershme të muslimanëve, që në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pra këto kanë ekzistuar. Pra deri në atë shkollë ka qenë solidarizimi social në mesin e muslimanëve. Edhe Allahu e din atë të cilën ju e shfaqni dhe atë të cilën ju e fshihni. Tash ajetet tjera të cilët vin, kanë të bëjnë me edukatën e cilën është edukata çka ka të bëjë me intimitetin, edhe ruajtjen e avretit, edhe ruajtjen e nderit. Thot Allahu xhallahu ala: "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalik azka lahum, inna Allaha khabirun bima yasna'un." Çdo të thon, edhe thuaj ju besimtarve, që ti porulin shikimet e tyre, edhe ti ruajnë më thanë organet e tyre gjenitale, sepse kjo është më pastër për ato, dhe Allahu është i informuar në holësi për atë të cilën ju e punoni, edhe këtu përfundon kjo ajet. Pra një urdhër i Allahut xhallahu ala, urdhër të cilin edhe i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam sahabëve u ka vënduar në praks që në kohën kur ka qenë në udhtime me ato, i ka urdhëruar të rritë që ti përulin shikimet e tyre. Madje ka pasur, duke qenë i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam me sahabët, kanë kaluar një karavan me gratë, cilët kanë qenë të mbuluara, edhe një prej rinistëve s'ka pat mundësi të rezistojë ndaj asaj çka e ka pa, edhe nuk ka pa kush e di çka. Mirpo ai djalë i ri nuk e ka kthy kokën, më thon ka është duke ecë, mirpo ka qenë duke shikuar ka ajo e cila ka qenë ndaluar për atë. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja drejton fytyrën me dorën e vet, edhe ja mëson këtë dersë. Dersin e për uljes së shikimit. E jo që njeri ju tilshuja të dritët e gjata kur del në rrugë, qoftë ditën ose natën. Tilshuj dritët e gjata ndaj asaj të cilën ai e ka, si me thonë, haram që ta she. Pra ki urdhër vlen për të digjinit. Sepse Allahu xhala ala në këtë ajet thot, kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, edhe thuaj besimtarve që ti përuli shikimet e tyre, wa yahfazu furujahum, edhe që ti ruajnë organet intime të tyre. Pra fillimisht urdhërohet syri, pasi që syri është ai i cili pëlqen diçka, më pastaj gjymtyrët tjera e pasojnë, edhe dëshirojnë atë të cilën e ka pa ky sy.
Andaj syri vëllezër është shumë problematik në qoftë se njeriu nuk din që ta kufizoj ato. Pasi që gjithçka fillon me syrin, pastaj me ndëgjimin, pastaj domethënë vazhdojnë edhe hapat e tjerë. Andaj ky ders na tregon neve se është urdhër i Allahut, me të cilin Allahu xhallahu na ka urdhëruar neve për të mirën tonë, edhe për të mirën shoqërore. Pra e ruash veten tënde, një herë kur ti e ruan prej amoralitetit veten tënde, e ruan prej amoralitetit dhe palën tjetër, për arsye se për amoralitet duhen dy palë. Pra duhen dy palë, pra mashkulli edhe femra. Vazhdon ajeti tjetër, thot: "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha." Edhe thuaj ju besimtareve që ti përulin shikimet e tyre, edhe ti ruajn gjimtyrët, pra organet e tyre intime, illa ma dhahara minha, edhe ti ruajn poshtu edhe ti mbulojn zbukurimet e tyre. Wa la yubdina zinatahunna, edhe mos i shfaqin zbukurimet e tyre përpos atyre të cilët janë të dukshme. Pra siç ishte urdhri Allahu xhelala, fillonte me burrat. Pasi që në përgjithësi çdo herë ata pa ose pala e cila ndoshta është e gatshme në përgjithësi për moralitet, është pala mashkullore. Pasi që pala mashkullore në përgjithësi është e gatshme, normale, pala e cila nuk i frikohet Allahu xhelala, çdo herë është e gatshme për moralitet. Ndërsa ata të cilët ose pala e cila jep, si me thona, dritën jeshile, janë gjinia, pra gjinia femrore. Andaj edhe Allahu xhelala jo rastisht e ka filluar në fillim me përmendjen e gjinisë mashkullore që të përulin shikimet edhe të ruajnë organet gjenitale të tyre, më pastaj wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihin, edhe thuaj ju besimtareve që të përulin shikimet. Dikush prej vëllezërve thot: "O xho, po a lejohet, pra me qenë se neve na ndalohet të shikojmë vajzat, po ato me mbules a lejohet të shikojmë se ata s'ka çka të shohësh aty?" Edhe ndaj atyre, pra shikimi është kërkuar që të parulet. Mos mendoje dikush se ndalohet vetëm të shoshat e cila është gjysmë lakuriç. Pra është ndaluar edhe atë e cila ta shikosh edhe atë e cila është plotësisht e mbuluar. Pra edhe ajo e cila është plotësisht e mbuluar, shikimi yt, sikur se ka në hadith me Ameri sa selle. Shikimi yt është shikimi i parë është yti, ndërsa i dyti është i shejtanit. Mjafton që ta identifikosh e pa se kush është, edhe parulë shikimin tënd. S'ka nevojë ta mbash, sikur se tha njani, a bën një shikim ta mbash edhe ta mbash 5 minuta vetëm shikim, mos më hi kësit hiç. Pra kjo domethënë është një dallavere ose një mashtrim të cilin njëri don me gjet një far rrugice ose një far rrugdalje prej asaj që ka është haram. Mirë po, edhe ai i cili pyet këtë pyetje, e di se në realitet nuk është ashtu. Mirë po, njëri në përgjithësi ka prirje për me ja bën qefin vetes vet. Kjo prulje e shikimit është, si me thonë, e drejtë ndërsilë dhe vlenë, si me thonë, për të digjinit. Edhe, me thonë, përullin shikimin me shkujt, po ashtu duhet edhe gruaja ta përull shikimin e saj, prea saj të cilën ajo e ka haram. Edhe, wala jubdin e zinet e unë në illa ma dhahara minha, edhe mos i shfaqin zbukurimet e tyre, ose mos i shfaqin bukurit e tyre, për pos atyre të cilët janë të dukshme. E këtu pak do ndalemi pak ma në holësi, se çka është illa ma dhahara minha, çka është ajo e cila si është e dukshme të gruja, çka kanë thonë dietarët, edhe çka ka përmend i Ibn Xherir at-Taberi në tefsirin e vetë. Pra, këtë tefsir, të cilin është prej tefsira e më të vjetër, dhe është si referencë për të gjithë komentatorët të cilët kanë ardhë pas ati. Njerit është prej tefsira të cilët janë më të vjetër, edhe e kanë përdoru si referencë edhe komentatorët tjerë të cilët kanë ardhë pas Ibn Xherir at-Taberi. Çka kanë thonë dietarët për këtë, edhe mos i shfaqin ato zbukurimet e veta, pra gratë, për pos atyre të cilët janë të dukshme. Mendimi i parë, i cili kam ju shku në dërmend, është pra, ne, e dim, si është mbulesa e muslimaneve, motrave tona muslimane, pra shamia, mbi kokë, edhe normal, duket fytyra asaj edhe duken duart e saj. Pra këtë ne, e dim. A me thanë, ajo cilë është më e përhapur në vendin tonë ku jetojmë për momentin, edhe pse në kaluarën,
përpara shumë viteve s'ka qenë ashtu. Çka kanë thënë dietarët? Edhe më e rëndësishme është që ta kuptojmë se këtë çka e themi është prej tefsirit më të vjetër. Edhe normal, mendimet të cilët janë edhe gjinden këtë tefsir nuk janë për shembull dietarëve të këtij 100 vjeçari të fundit ose para 200 viteve ose para 300 vite. Në përgjithësi do t'i përmendim mendimet e dietarëve të cilët kanë qenë që në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, prej sahabëve, edhe tabiinëve, edhe gjenerata të cilët kanë qenë pra shoqërues të sahabëve, shoqërues të tabiinëve. Edhe po ashtu do t'i përmendim edhe mendimet që i kanë dhënë dietarët e medheveve, duke filluar prej Abu Hanifes deri tek Imam Ahmedi. Thot Abdullah ibn Mesudi, për këtë pjesën e ajetit, ajo që është e dukshme, përpos pra, edhe mos i shfaqin ato zbukurimet e tyre, përpos atyre të cilat janë zbukurime të dukshme. Çka kanë thënë? Thot Abdullah ibn Mesudi, shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, bukuria ose zbukurimi është dy lloj, i dukshëm edhe i padukshëm. Zbukurimi i dukshëm është janë teshat e saj. Pra zbukurimi i dukshëm janë teshat të cilat ajo i veshën në publik. E padukshme ose zbukurimi i padukshëm ka thonë janë halkat ose zinxhirat të cilat mbahen në duar ose në këmbë për zbukurime, domethënë çka mbahen edhe sot e kësaj ditë. Mirë po, do t'i përmendim edhe thënjet e tjera të cilat kanë qenë thënje të sahabëve dhe shoqëruesve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po ashtu edhe dietarëve prej tabiinëve se çka kanë thënë këtë. Abdullah ibn Abbasi ka thënë se ato të cilët janë të dukshme janë teshat e saj. Pra hijabi i saj është ajo e cila është e dukshme. Edhe s'ka mundësi të fshehet. Hijabi edhe mbulesa e saj, e cila në esencë, hijabi si hijab, pra mbulesa si mbulesë, edhe pse është e gjerë, edhe nuk është e dukshme, kjo s'do të thonë se ajo është e shëmtuar. Pra hijabi si hijab është i bukur. I bukur, mirë po e mbulon edhe atë e cila është ende më e bukur, pra trupi i saj konkretisht i cili është avret. Për këtë mendim, pra kur të cilët kanë thonë se teshat janë ata të cilët janë të dukshme, pra teshat e saj, hijabi i saj i jashtëm, pra këtë mendim e ka Abdullah ibn Mesudi, e ka Sufjan ath-Thauri, e ka dietari prej tabinve Lamesh edhe Alqame. Pra me çka janë bazuar ata? Çka kanë përdorur ato si argumente dhe kanë thonë se dikush për çfarë mund ta kontestoje, edhe thotë se jo, për qëllim janë duart e saj dhe fytyra e saj. Me thani hijabi i cili është më i përhapur në vendin tonë. Edhe pse kush ka udhëtuar në tokat arabe, e ka pa dhe me thani se ka shumë gra të cilët kanë qenë edhe deri në vitet e 60-ta. Gradë, me thanë, gjyshet edhe strygjyshet tona kanë qenë me fityrë të mbuluar. Pra fityrën e kanë patë të mbuluar gradë tona. Si do qoftë, këtë mendimin pra e ndaj kanë shumë prej shokve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Madje e përmendëm rastin e Aishës radhiallahu anha për para 2-3 ligjëratave. Pra e përmendëm se vetë gratë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qenë me fityrë të mbuluar. Pra fityrët kanë qenë tyre të mbuluara me nikap. Këtë mendim thamë e kanë edhe tabiinët e njohur, si Sufjan ath-Thauri, ose Lamesh edhe Alqame. Mirë po, me çka janë argumentuar ato edhe kanë thonë se është për qëllim tesha, edhe nuk është për qëllim duart edhe fytyra. Me atë pjesën e ajetit, illa ma dhahara minha, për posa sa e cila, si e si është e dukshme. Janë argumentuar me ajetin 31, surës El Araf, ku thotë Allahu Gjellu Ala, hudhu zinet e kumajnë dhe kulli mesgjit, edhe ju zbukurohuni në klapa me tesha për në gjdo gjami. Pra kur deli për në gjami, zbukuroheni. Edhe krejt janë të konsenzusit se ajeti 31 i surës El Araf, pra është për qëllim tesha në këtë ajet. Krejt janë të pajtimit se për qëllim është tesha. Me qenë se në ajetin 31 surës El Araf, buri obligohet edhe urdhërohet që të zbukurohet me teshat mira për në gjami, atëherë, edhe këtu për qëllim ki zineti edhe ki zbukurimi, i gruas i cili është zbukurimi dukshëm edhe s'ka mundësi të fshihet, pra është për qëllim pra për teshat e saj, të cilet si janë pra të dukshme. Ka edhe disa transmetime tjera, pra ti përmendim të gjitha të cilet i ka përmendur Ibn Xhirir at-Taberi në tefsirin e vetë,
Ashtu që mos i ngjele dikujt zemër se i përmende vetëm këto argumentet pro, edhe nuk i përmende ato argumentet kundër. Pasi që ne si Ehli Sunnet e përmendim argumentin pa marrë parasysh, ne edhe na vjen mirë apo s'na vjen mirë, na konvenon apo s'na konvenon. Haku është hak edhe duhet të folet. Pa marrë parasysh ti ke mundësi ta zbatosh, apo s'ke mundësi ta zbatosh, është çështje e yte, çështje personale. Ndërsa e vërteta si e vërtet, duhet që të thuhet, pa marrë parasysh, a ke mundësi ta zbatosh, apo s'ke mundësi ta zbatosh. A je i fort për ta zbatu, apo jo, kjo është qështje, pra kjo është qështje tjetër. Ka një transmitim prej Ibn Abbasit, edhe prej Sejdi Ibn Gjuberit, se me fjallën illa ma dhahara minha, disa prej kanë përjashtuar edhe kanë thanë se janë për qëllim me vërtet janë. Di duart e saj, edhe fityra e saj. Disa prej dietarëve të hershëm, pra këtë mendim, pra nuk ka dhash se e kanë thonë dikush prej dietarëve të këtij shekulli, pra këtë mendim e kanë thonë edhe dietarët e hershëm. Andaj disa prej dietarëve të hershëm, sikurse edhe e ka përmendur Ibn Xherir at-Taberi në tefsirin e vet, ka thonë është për qëllim për posa saj e cila është e dukshme te gruaja, pra është për qëllim syt e saj, të cilën ajo i lihen me kuhël, do të thonë me ngjyrën e zezë, se dini si i thon shqip. Sirme, më duke t'i thonë. Më thonë është për qëllim ajo, me cilën ajo i linë sytë e saj, edhe di faqet e saj, të cilët janë të dukshme. Disa prej dietarëve të hershëm, kanë thonë, është për qëllim pre me fjallën illa ma dhahara minha, pra sytë me kuhull, zinxhirat e zbukurimit të cilët janë në duart e saj, ose unazat e gishtave, prandaj edhe disa prej dietarëve, edhe i ka përmendur Ibn Xherir at-Taberi përpara 1200 viteve, pasi që kjo si polemik në mesin e umetit, mesin tonë si musliman, nuk është çështje e re. Nuk është çështje që sot ka dalë kjo. Kjo ka qenë prej në gjen shekullin e 2 edhe 3 Hijri. Pra këta mendime që ka i përmendur nuk janë diçka të cilat kemi ndëgjuar ne tani, por se janë mendime të cilat i kanë përmendur dietarët që në shekullin e parë, 2 edhe 3 Hijri. Andaj një pjesë e dietarëve kanë thonë se ajo që është e dukshme ose ajo që është si e dukshme, pra është për qëllim fytyra e saj, edhe di duart e saj, pra thonë se avreti i saj në publik, është sikurse avreti ajo sikurse ajo kur e fal namazin e saj. Pra në namaz gruaja e shfaq fytyrën e saj dhe nuk ka problem që të falet, po më thonë, pa nikap, me fytyrë të zbuluar edhe me di duart me dituar të zbuluara, normal kombat parishim se duhet që të mbulohen. Më pastaj, çka kanë thonë dietarët e medhebeve, pra është me rëndësi që këtë çështje ta përmendim. Çka kanë thonë dietarët e katër medhebeve për mbulimin e fytyrës? Pasi që ka shumë tendenca që mbulimi i fytyrës paraqitet si diçka e cila është ekstreme ose si diçka e cila është e re, e cila diçka nuk ka qenë më herët. Pra kjo është tentativ për manipulim, edhe tentativ për mbulimin e asaj e cila është hak edhe është e vërtet. Për këtë, duhet ta kuptojmë, që ose ti s'ke mundësi që ta praktikosh diçka, s'pakti mos u mundo që ta mbulosh atë e cila është e vërtet. Pasi që haku pa dyshim se do triumfoj, do mbizotroj. Çka kanë thonë dietarët e medhebeve? Do ta përmendim se çka kanë thonë dietarët e medhebeve me tekst të veçantë medhebi Hanefi. Pra do t'i përmendim edhe librat në të cilët i kanë përmendur dietarët e vjetër, me theks veçantë dietarët Hanefi, në librat e tyre më të njohur, pasi që normal, ne më thonë në vendin tonë ku jetojmë, jemi përgjithësi Hanefi, edhe medhebi Hanefi është ndoshta medhebi cili është më strikt për sa i përket mbulimit të fytyrës. Kjo pra nuk është shpifje edhe shpikje e jona, por se kush ka dëshirë, letë kthehet në vitet e 60-ta edhe ma herët se si kanë qenë gjishet tona edhe nanët tona. Gjumuri ose shumica dërmuese e dietarve janë të mendimit se mbulimi i fytyrës së gruas është obligativ. Pra mbulimi i fytyrës së saj është obligativ. Ndërsa ka prej disa prej dietarve, si të hershëm, po ashtu edhe të voshëm, të cilët thonë se fytyra e saj nuk është avret. Pra nuk ka asgjë të keqe që ajo të më thanë të zbuloj fytyrën e saj. Çka thonë dietarët e medhebit ton Hanefi? Thot Ibn Nejim në librin El Bahra Raiq, pra vëllimi i dytë, faqe 381, thot,
gruaja nuk e shfaq fityrën e saj për para të huajve pa nevojë të domosdoshme. Pra nuk i lejohet një gruas ta shfaq fityrën e saj pa nevojë të domosdoshme. Thot dietari Ibn al-Abidin në librin Hashjetul Bahar, i cili është padyshim se prej librave të cilët janë referencë në medhebin ton Hanefi. Thot, nuk lejohet shfaqje e fityrës së gruas për para të huajve. Pra për para të huajve. Për para atyre të cilët nuk i ka as gjanë edhe mahre. Thot Ibn Nejim në Bahar al-Raiq, po ashtu, libër tjetër i dietarve, i medhebit Hanefi, thot Ibn Nejim, thon dietarët tonë, e ka për qëllim dietarët e medhebit tonë Hanefi, nuk i lejohet vajzës së re ta zbuloj fytyrën e saj me zburave në kohën tonë për shkak të fitness. Pra kur ka jetuar Ibn Nejim? Ka vdek Ibn Nejim në vitin 969 Hijri, me thonë për para 400-500 viteve. Pra kjo në medhebin Hanefi nuk qenë ka diçka e re, por se qenë ka të më thonë diçka shumë e vjetër e cila është praktikuar, madje sigur se edhe e përmendëm edhe në gjeneratat e ershme të muslimanëve. Thot po ashtu edhe një prej dietarëve të njohur të medhebit Hanefi, i cili ka vdekur në vitin 1078 Hijri. Thot Abdurrahman bin Muhammad ibn Sulejman në librin Mujma' al-Anhur, thot, edhe citoj fjalën e tij, ndalohet e reja ta shfaq fytyrën e saj ashtu që kjo mos shpije në fitne. Ashtu që kjo mos shpije në fitne. Pra e ka përmendur sigur se ky dietari i fundit. Po ashtu edhe dietari Ibn Nejim, se zbulimi i fytyrës së vajzës së re në publik shpije deri në çka? Shpije deri në fitne. Pra mahniten të rrit, madje edhe plesht me bukurinë e saj. Edhe kjo ka thonë shpije në fitne. Kur për para 4-500 viteve, kur kanë jetuar muslimant në nëmbrellën e shëriatit Allahu Gjelala, në një vend në të cilin nuk ka pat internet, në një kohë në cilin s'ka pat internet, as media, as televizor, as gazetat fliqta, as billboardan në për rrugë në cilin ta imponojnë shikimin asaj e cila është edhe haram. Pra në atë kohë, kanë thonë, duhet që ta mbuloj gruaja, për arsye se kjo shpije deri në fitne, pra zbulimi i saj. Çka është më interesante? Edhe madje edhe është irrituese, është dalja për shembull e dikujt ose disa qarqeve ose disa individëve ose njerëzve, të cilët thonë se mbulimi i fytyrës që ka fitne. Pra mbulimi i fytyrës shkakton fitne. Pra shkakton fitne në shoqëri. Ndërsa dietarët tonë Hanefi kanë thënë përkundrazi, zbulimi i fytyrës është fitne. E jo mbulimi i fytyrës është fitne. Pra shive subhanallah se si kanë ndryshu kohërat edhe si kanë ndryshu retorika e njerëzve, si është tentativa për manipulim me argumente, si është tentativa që njeriu të më thonë ti përkatsohet filon dietarit ose filon me dhebit, edhe nga ana tjetër për shembull ti kundërshtoj bazat e asaj të cilët janë prej me dhebit. Pra kjo ishte, i përmenda disa prej referencave të cilët janë edhe i kam përmendur dietarët Hanefi, do t'i përmendim në vijim edhe mendimet e tre medhebeve tjera. Shohim se çka kanë, më thon, çka ofrojnë medhebe tjera për sa i përket mbulimit të fytyrës. Në medhebin Maliki, kthehemi tek medhebi Maliki. Thot një dietare Derdir në librin Sherh as-Saghir, thot gruaja është e vret e tëra në përjashtim të dy duarve dhe fytyrës. Pra kjo është një prej dietarëve Maliki, të cilët e lejojnë, domethënë e lejojnë që gruaja ta ketë të zbuluar fytyrën e saj edhe dy duart e saj. Ndërsa si referencë më kryesore e cila ka të bëjë me medhebin Maliki është dietari i njohur Ibn al-Arabi al-Maliki, jo Ibn Arabiu, por sa është për qëllim Ibn al-Arabi al-Maliki. Thot, e citoj thënien e atij. Thot, gruaja e tëra është avret, trupi dhe zëri i saj. Nuk e lejohet asaj të shfaq ato përveç në raste të domosdoshmërisë ose nevojë, ose nevojë skajshme, sikur se është dëshmia në gjykatë, ose sëmundje në trupin e saj, ose rastet kur ajo pyet dikant, ose kur ajo pyetet edhe detyrohet që t'jap përgjigje. Pra, këtu Ibn al-Arabi al-Maliki flet për zbulimin, për ndalesën e zbulimit të fytyrës e saj, po ashtu edhe për flet edhe për zërin e saj.
Andaj, kur jemi te zëri i gruas, pasi që kjo është një çështje tjetër, pra nuk e kemi sot që të flasim rreth kësaj, mirë po, është një ajet tjetër, ku thot Allahu Xhelala, "Fela takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad." O ju gratë pa merit. "Fela takhda'na bil qawl." Mos u lastoni në të folur. "Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad." Ashtu që të anoj ka ju dikush i cili ka në zemrën e tij smundje. Andaj, gruaja në të folur dhe saj duhet tjetë e përmbajtur. Pra mos jetë, mos të flet me lastim, mos të flet me përdredhje të zërit, po të flet me zërin e saj, cilë është zë original, pa mos me e përdredhur zërin e saj, ashtu që ta jo ta manipuloj, ose ta keqë përdor dopsin e burit për rezistencë ndaj saj. Andaj, Ibnul Arabi El Maliki i ka përmendur të dhjetë, i ka përmendur edhe çështjen e mbulimit të fytyrës, po ashtu edhe zërin e saj, pra të përdoret vetëm kur është domosdoshme, kur s'ka nevojë që të fletë, ajo s'ka nevojë, ashtu sikur se vlen edhe për burrin. Pra kur s'ka nevojë që të flasish, mos flit, s'ka nevojë. Pse ta ngarkosh veten me bar? Pra flit atëherë kur është e hajrit për ty edhe kur është e dobishme, ndërsa kur s'është e dobishme, s'ka nevojë që të bëhesh llafazon. Ndërsa tash kthehemi te mezhebi Shafi. Çka thonë mezhebin Shafi? Thot, djetari njohur, imamul Hramein, El Gjueni, thot, kanë konsenzus muslimanat se gruaja nuk lejohet të del pambules trupi dhe pambules fityre dhe panikap. Pra këtë ka përmendur në librin Nihajetul Matalib. Pra imam El Gjueni e ka përmendur edhe ka thonë kanë konsenzus muslimanat, kanë pajtim, janë të pajtimit muslimanat, jo djetarët. Djetarët për me krejt muslimanat. Se gruaja nuk e lejohet të del pambules të trupit të saj, edhe pambules të fytyrës, edhe panikat. Edhe në medhebin Hambeli, çka thonë medhebin Hambeli? Medhebi Hambeli, pra jemi tash te medhebi i katërt, të cilët janë të mendimit se gruaja duhet që të ambuloj fytyrën e saj. Thot në El Behuti, në librin Sherh El Munteha, thot, gruaja është krejta vret në namaz dhe jashtë namazi, por në namaz i lejohet asaj ta shfaq fytyrën e saj. Pra kjo është një për vetëm e komsil, vetëm në këto referenci, jashtë të medhebit Hanefi, këm përmendur 4-5 referenca, ndërsa në medhebve tjera këm përmendur një ose di për e këtire referencave, ashtu që ta shohim ne se ku jemi ne, edhe ku jemi ne me praktikimin e medhebit ton, në vendin ton, edhe ku janë ata të cilët pretendojnë se i njojnë medhebin edhe janë të përpikt medheb, ashtu dhe Allah në përmison. Mirë po, qëllimisht e përmenda mbulimin e fytyrës në katër medhebet, edhe sigurisht e pam deri tash se medhebet kanë konsenzus. Të katër medhebet, duke filluar prej Hanefit, Shafit, Hambelit edhe Malikit, kanë konsenzus edhe pajtim në përgjithësi se gruaja fytyra e gruas duhet që të jetë mbuluar kur ajo del, pra kur ajo del në publik. Ndërsa përpara kujt lejohet me dal ajo pa mbules, pasi që shumë njerëz mendojnë se gratë të cilat janë me mbules, me mbules janë edhe në shtrat, edhe në shtëpit e tyre. Shumë gabon. Mirë po, Allahu Gjellala në ajetin më posh, në ka treguar kujt lejohet që gruaja të del pra pa mbules. Wala yubdina zinatahunna, nëse më thanë, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, edhe mos i shfaqin zbukurimet e tyre, për posa atyre të cilat janë të dukshme, këtë pra e qartësuam, وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, edhe leti lëshojnë khimarat e tyre, pra shamijet e tyre të mëdhaja, për mbi xhepat e tyre. Xhep i thuin në gjuhën arabe kësaj. Për shkakun që se ke një këmish e cila për shembull është papulla, kësaj i thuin xhep, për arsye se edhe në arabisht i thuin xhep. Pra kjo është sikurse xhep, pra është xhep në cilën ti e fut krijen edhe pra hi tesha në trupin tonë. Thot ajeti, وَلِيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, edhe leti lëshojnë khimarat e tyre, khimar, pra shamijet e tyre të mdhaja, mbi gjepat e tyre, pra mbi këto, pra mbi kokat e tyre, edhe mbi gjepat e tyre. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَ هُنَّ, edhe mos t'i shfaqin zinetet e tyre, zbukurimet e tyre, illa li bu'ulet inne, përveç burave të tyre, au abajihinne, ose babalarve të tyre, au abaj buullet hinne, ose babalarve të burave të tyre, au ebnaj hinne, ose bive të vetë, pra gjenve të vetë, au ebnaj buullet hinne, ose bive të burave të vetë,
au ihwanihinne, ose vlezërve të tyre, pra lejohet ajo gruaja të del pra pa hijab për para vlezërve të vet. Au bani ihwanihinne, ose djemve, fëmijve, bive të vlezërve të vet. Au bani ihwatihinne, ose bive të motrave të veta. Au nisaihinne, ose grave të tyre. Grave dhe më thonë është për qëllim gratë muslimane. Pra gratë muslimane. Për para grave mushrike, jo. Për para grave të cilat janë jo besimtare, jo. Au ma meleket e imanuhunne. Ose atyre shërbetoareve të cilat janë, pra të cilat janë shërbetoare pra robresha prej grave. Edhe më pastaj, përmendën thot, au i tabiine gajri ulil irbeti mine rrijali, au i tifli ledhine lem jadharu ala auratin nisa. Ose atyre prej burave të cilat nuk kon epsh edhe pasion për grave. Ose fëmijëve të cilët ende nuk e hetojnë avretin e gruas. Edhe më pastaj, wala yadribna, edhe mos wala yadribna bi urjulihinna li yubdina ma yukhfina min zinatihinna, edhe mos kërcasin me këmbët e tyre ashtu që të shfaqet ajo e cila ato e fshehin prej zbukurimeve të veta. Pra është për qëllim zinxhirat të cilat i bartin gratë nëpër këmbët e tyre. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, edhe pendoni ju të gjithë besimtarët të Allahut ashtu që të shpëtoni. Dhe këtu përfundon ajeti, pasi që ky ajet është vetëm gjithë faqe. Ne arritëm që të sqarojmë një pjesë të konsiderueshme të kësaj për shkak të afrimit të kohës namazit. Këtu do ta ndalim, pasi që duhet ndalemi te kjo pjesa interesante, çka ishte në plan sot të flasim rreth asaj, mirë po koha neve nuk na premton. Ligjëratën e ardhshme do të flitet kjo kategori e cila është kategori problematike. Madje edhe ka pasur prej këtyre orientalistave, madje edhe në kohën e sodit, prej këtyre të cilët janë të agjendës LGBT, të cilët ndoshta argumentohen me këtë pjesën e ajetit. Të argumentohen se në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pas ka pasur disa lloj të njerëzve, të cilët, më thanë, gratë nuk kanë dalë për pa mbulesë, nuk kanë dalë me mbulesë për para tyre. Prandaj është për qëllim për këtë ajet, pjesë e ajetit, ku thot ose burrat të cilët nuk kanë epsh për gra. Pra burra të cilët nuk kanë epsh për gra. E kush janë këto burra? Është për qëllim pra burra të cilët quhen në gjuhën shqipe burra të ose meshkujt të femërzuar. Burra të cilët për nga pamja, për nga sjellja, për nga të folurit, pra e kanë atë feminitetin ekstrem të dukshëm në fizionominë e tij, në sjelljet e tij, në të folurit e tij, në butësinë e tij. Edhe për këtë inshallah do të flasim më detajisht inshallah në ligjëratën tjetër. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad.